Bashkimi Demokratik për Integrim ka reaguar ashpër ndaj raportit të fundit të Komisionit Evropian për Maqedoninë e Veriut, të publikuar në kuadër të paketës së zgjerimit për vitin 2025. Nënkryetari i BDI-s Arber Ademi deklaroi se raporti është një ndër vlerësimet më negative të dekadës së fundit dhe pasqyron stagnimin e thellë institucional dhe mungesën e reformave në vend. Komisioni Evropian ka folur me një gjuhë të qartë dhe pa ekuivok. Termat që përdoren në raport, pa progres i kufizuar, nuk u morën masa dhe zbatimi mbetet i dobët, përbëjnë një diagnostifikim të rënd të gjendjes së brendshme të shtetit. Këto nuk janë interpretime politike, por vlerësime zyrtare nga vetë Bashkimi Evropian. Ai tha se qeveria ka dështuar të përmbush kushtet bazë për hapjen e negociatave, përfshirë klasterin e parë që lidhet me sundimin e ligjit. Ademi theksoi se një ndër kritikat kryesore të raportit është mos realizimi i ndryshimeve kushtetuese, të cilat janë kushti vendosur nga Këshilli Evropian. Ai shton se mungesa e progresit në drejtësi, lufta kundër korrupsionit dhe reforma e administratës publike tregon se institucionet vazhdojnë të jenë të politizuara dhe jo funksionale. Paq shqetësuese është gjendja në sundimin e ligjit, pavarësinë e gjyqësorit dhe në luftën kundër korrupsionit. Komisioni konstaton se nuk ka pasur asnjë progres në këto fusha thelbësore. Korrupsioni mbetet i përhapur, ndërsa ndikimi politik në sistemin e drejtësisë vazhdon të jetë i përditshëm. Këto janë arsye të drejtë për drejta pse Maqedonia e Veriut nuk po ecën përpara në procesin e integrimit evropian. Raporti evidenton gjithashtu dobësime në fushën e të drejtave themelore, lirisë së shprehjes dhe kushteve në burgje, ndërsa ekonomia sipas komisionit përballet me inflacion të lartë dhe efikasitet të ulët në përdorimin e fondeve të BE-s. Ademi paralajmëroi se Maqedonia e Veriut po humb terren ndaj vendeve të tjera të rajonit dhe rrezikon të mbetet jashtë valës së ardhshme të zgjerimit. Ai theksoi se raporti duhet të shërbejë si sinjal alarmi për institucionet dhe kërkoi veprim të menjëhershëm, përgjegjësi dhe vullnet politik për reforma.